parle parfaitement le français. Ouais, je comprends tout. Il comprend parfaitement le français. Mais on va l'entraîner. We are very happy, very honored. Thank you. Say fine. Hello, how are you? Hello, how are you? Ça va bien? Comment ça va? Vous allez bien? Bien. Bonjour pour tout le monde. Merci beaucoup. Vous connaissez mon épouse, Sonia? Bonsoir, bienvenue. Bonsoir, comment ça va? Il est beau comme tout. Bonsoir, bienvenue. Très heureux de vous recevoir. Bonsoir, très heureux de vous accueillir. Bienvenue. My dear. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Heureux d'être là. Je suis content que vous soyez là. Bonsoir, bienvenue. Bonsoir, bienvenue. C'est vrai. Merci beaucoup. C'est vrai. Comment ça va? Bienvenue. Bienvenue. Bienvenue, bonsoir. Bonsoir. Bienvenue. Merci beaucoup. Oui, j'ai entendu parler de ce monsieur. Le jour de gloire est arrivé, contre nous dans la défanie, les tombeaux sont élevés, les tombeaux sont élevés. Entendez-vous dans les campagnes, mugissez féroces soldats, ils viennent jusqu'au devoir, égorgez vos fils et vos compagnes, aux hommes citoyens, formez vos bataillons, marchons, que soient pas nos sillons.
Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président du Parlement, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les parlementaires, Monsieur le maire de Tirana, chers collègues ambassadeurs, chers compatriotes, chers amis albanais, Mesdames et Messieurs. Zoti President e Republikës, Zoti Kryetari i Parlamentit, Zonja dhe Zotëri Ministra, Zonja dhe Zotëri Deputet, Zoti Kryetari i Bashkisë së Tiranës, të dashur kolegë ambasador, të dashur bashkëkombës, të dashur miq shqiptar, Zonja dhe Zotëri. Mon épouse Sonia et moi, avec toute l'équipe de l'ambassade, nous vous recevons avec une grande joie pour fêter la République française en même temps que notre amitié avec la République albanaise. Ka shokja ime Sonja dhe unë, me gjithë ekipin e ambasadës, kemi kënaqësinë e madhe t'ju presim sot për të festuar ditën e Republikës Franceze dhe, në vetën kohë, miqësinë tonë me Republikën e Shqipërisë. C'est la première fois que je fête avec vous le 14 juillet. Mon émotion et ma fierté sont grandes. Është hera e parë që unë festoj me ju 14 korrikun. Emocionet e kënaqëria ime janë të forta. J'ai compris la place de la France dans le cœur des Albanais un soir froid de janvier quand des journalistes albanais m'ont appelé pour passer un moment avec eux devant la pyramide. Ils voulaient pleurer avec nous le meurtre des Charlie. Vendin që zë Franca në zemrën e shqiptarëve e kam kuptuar një mbrëmje të ftohtë janari, kur disa gazetarë shqiptarë më kërkuan të kaloj disa çaste përpara piramidës së bashku me ta. Ata donin që të qanin me ne të vrarët e Charlie. Je n'oublierai jamais ces images émouvantes du 11 janvier. Vous, Monsieur le Président de la République, et vous, Monsieur le Président du Parlement, venant signer le livre des condoléances à la résidence de France. Monsieur le Premier ministre, avec Monsieur le ministre des Affaires étrangères, avec les dignitaires religieux albanais défilant dans les rues de Paris. Nuk do të harroj kur ato çaste prekse të 11 janarit. Nuk do të harroj ju, zoti Presidenti i Republikës, dhe ju, zoti Kryetari i Parlamentit, që erdhët të nënshkruanin librin e ngushëllimeve në rezidencën e ambasadës së Francës. Zotin Kryeministër, që së bashku me Ministrin e Jashtëm dhe drejtues e komunitetit fetare shqiptare, parakaluan në rrugët e Parisit. Et vous, tous, mesdames et messieurs les représentants de la société politique et civile albanaise, venant témoigner à la France votre compassion et votre solidarité. Si dhe ju, zonja dhe zotëri, përfaqësues të politikës dhe të shoqërisë civile shqiptare, që erdhët për të dëshmuar Francës dëmshurinë dhe solidaritetin tuaj. Si la France peut parfois douter d'elle-même, elle reconnaît dans ces moments graves ses véritables amis et l'Albanie est au premier rang d'entre ses amis. Nëse Franca mund të ketë ndonjëherë dyshime tek vetja, ajo në ato momente aq të vështira njohu miqtë e saj të vërtetë dhe Shqipëria është vallë e para të këtyre miqve. Notre 14 juillet ne célèbre pas la prise de la Bastille, mais un événement qui s'est déroulé un an après, le 14 juillet 1790, la fête de la Fédération. Ce jour-là, tous les représentants de la nation, venus de toutes les provinces, sont venus à Paris pour célébrer l'unité française. Unité de la nation, unité de la République. De toutes les parties de la France, des Bretons, des Bourguignons, d'autres, sont venus affirmer leur adhésion à la nation française. Et la délégation marseillaise est arrivée avec une chanson devenue fameuse, la Marseillaise. 14 korrik fjalë ku bën fort energjinë tonë. Kjo, sepse faktorët e dasive dhe përçarjeve janë të shumtë në botën e sotme. Il faut lutter contre ceux qui voudraient désagréger le genre humain en imposant leur terrorisme barbare. Ces terroristes n'appartiennent à aucune religion, à aucune cause. C'est pourquoi la France et l'Albanie sont côte à côte pour les combattre sans pitié. Duhet luftuar kundër atyre që duan të përçajnë njerëzimin, duke imponuar terrorizmin e tyre barbar. Këta terroristë nuk i përkasin asnjë feje, asnjë kauze. Për këtë arsye,
Franca dhe Shqipëria janë pranë njëra tjetrës për të luftuar kundër tyre pa mëshirë. Il faut également lutter contre ceux qui voudraient défaire l'unité nationale et la République par la corruption et par le crime organisé. Là non plus, aucune pitié, car les corrompus et les voyous menacent le pacte social entre chaque citoyen et son pays. La France est attachée aux efforts que déploie l'Albanie dans ce domaine, qui fait partie des priorités clés pour continuer notre chemin commun vers l'intégration européenne. Duhet të luftojmë gjithashtu kundër atyre që duan të zhbëjnë Bashkimin Kombëtar të Republikës nëpërmjet korrupsionit dhe krimit organizuar. Edhe në këtë rast, asnjë mëshirë, sepse të korruptuarit dhe kriminalët kërcënojnë paktin social midis çdo kyçetari dhe vendit të tij. Për Francën kanë shumë rëndësi përpjekjet që Shqipëria bën në këtë fushë, përpjekje të cilat bëjnë pjesë në prioritetet kyç për të vazhduar rrugtimin tonë të përbashkët drejt integrimit evropian. En Albanie, en haut de chaque jugement, il est écrit « Au nom du peuple albanais ». C'est au nom du peuple albanais que les autorités et toutes les composantes de la vie politique, mais également les professions du droit et de la société civile, ont le devoir d'entamer le long et difficile chemin de la réforme de la justice en Albanie. C'est aussi une obligation pour relancer les investissements en Albanie. Les chefs d'entreprise ont besoin de sécurité juridique. Në Shqipëri, në krye të çdo vendimi të gjykatës është të shkruar në emër të popullit shqiptar. Në emër të popullit shqiptar, autoritetet dhe të gjithë përbërësit e jetës politike, por edhe organet e drejtësisë dhe shoqëria civile e kanë për detyrë të fillojnë rrugën e gjatë dhe të vështirë të reformës në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Ky është edhe një detyrim për të nxitur investimet në Shqipëri. Drejtuesit e kompanive kanë nevojë për siguri juridike. Par ailleurs, je ne peux pas oublier un tout petit événement dans la vie albanaise. Je veux bien sûr parler des élections locales. Et si je ne suis pas là pour donner les bons et les mauvais points, je voudrais faire juste deux observations. Në këtë kuadër, nuk mund të harroj një ngjarje të vogël në jetën shqiptare. E kam fjalën natyrisht për zgjedhjet vendore. Nuk kam ndërmend të ndaj pikët e mira apo të këqija, por dua të ndaj me ju dy gjëra që kemi vëzhguar. Le peuple albanais s'est exprimé. Le processus électoral n'a pas été mauvais, même s'il aurait pu être meilleur. Mais dans l'histoire albanaise, il a été parfois bien pire. Verre plus ou moins vide, verre plus ou moins plein, la coupe de la démocratie n'est pas encore à ras-bord, mais elle se remplit peu à peu, c'est déjà beaucoup. Populli shqiptar u shpreh. Procesi elektoral nuk ishte i keq, edhe pse mund të ishte edhe më i mirë. Por, duke parë historinë e Shqipërisë, ndonjëherë ai ka qenë edhe më i keq. Si është çështja e gotës gjysmë plot apo gjysmë bosh, si ta shikosh. Gota e demokracisë në Shqipëri nuk është akoma plot deri në buzë, por po mbushet pak edhe nga pak, dhe kjo është diçka vërtet e mirë. Cependant, le principe essentiel, c'est que la souveraineté nationale appartient au peuple, qui l'exerce par son vote. S'il s'avérait que des tricheurs ont porté atteinte à ce principe, j'espère qu'ils seront sévèrement châtiés par la justice. Por, sipas parimit themelor, sovraniteti për këtë popull, i cili e ushtron atë me votë, nëse do të provohet se mashtrues të ndryshëm e kanë cënuar këtë parim, pres që ata dënohen rënd nga drejtësia. Une autre image de cette première année riche en surprises pour moi. Un homme en blanc, au milieu d'une foule joyeuse et immense, entre orage et superbe éclaircie. Un homme en blanc, un homme de paix et d'amour, venu saluer l'exceptionnel témoignage albanais de coexistence entre les religions. Një imazh tjetër që kam nga ky vit, i pasur me surpriza për mua, është ai një njeriu të veshur me të bardha, mes një turme të areshme të panime, mes shiut të rreveshët dhe çeljes së mrekullueshme të qiellit. Një burr i veshur me të bardha, një njeri i paqes dhe i dashurisë, i cili erdhi për të përshëndetur bashkëtesën e jashtëzakonshme mes besimeve fetare në Shqipëri. Enfin, une dernière image. 6 premiers ministres ensemble sur la même tribune à Tirana. Même si je ne suis pas historien, je crois que cela s'appelle un événement historique, annonciateur d'une bonne nouvelle pour les Balkans occidentaux. Je veux parler de la coopération entre les 6 pays pour l'emploi, pour la jeunesse, pour les développements économiques dans la région,
au lieu des guerres, des confrontations stériles et des pulsions nationalistes d'un autre siècle. Dhe një imazh I fundit. 6 kryeministra së bashku në të njëjtin podium në Tiranë. Edhe pse nuk jam historian, besoj se kjo është një ngjarje historike, e cila I paraprin lajmeve të mira për Ballkanin Perëndimor. E kam fjalën këtu për bashkëpunimin mes 6 vendeve, për punësimin, për rinim dhe për zhvillimin ekonomik të rajonit, në vend të luftave, në vend konflikteve sterile dhe reflekseve nacionaliste që I përkasin një shekulli tjetër. Je voudrais évoquer un autre signe d'unité. C'est celui de la communauté française en Albanie. Elle nous a accueillis, mon épouse Sonia et moi, au sein d'une famille forte et travailleuse. Chers compatriotes, soyez assurés que l'ambassade sera votre maison, comme vous avez voulu nous admettre dans la vôtre. Do të dëshiroj të përshëndet të përmendja edhe një shenjë të fundit të unitetit, atë të komunitetit francez në Shqipëri. Ky komunitet na priti mua dhe bashkëshorten time në një gjirje një familje të fortë dhe punëtore. Të dashur bashkëdhetar, dua të siguroj se ambasada do të jetë shtëpia juaj, ashtu si dhe ju na prit në shtëpinë tuaj. Je voudrais saluer M. Julien Roche, qui a été aujourd'hui fait chevalier de la Légion d'honneur, et je lui adresse vos félicitations. Dua të përshëndet zotin Julien Roche, I cili sot u dekoruar me titullin Chevalier de la Légion d'honneur dhe dua ta përgëzoj për këtë. J'adresse un message d'amitié aux jeunes de l'association NECAL, qui fête aujourd'hui ses 20 ans. En effet, depuis 20 ans, en Albanie, cette association a accueilli plus de 4000 jeunes albanais dans les centres de vacances francophones. Gjithashtu duhet të përshëndes të rinj të shoqatës NECAL, e cila feston sot 20 vjetorin. Që për 20 vitësh në Shqipëri, kjo shoqatë ka mirë pritur 4000 të rinj shqiptar në shkollat verore frankofone. Au fait, dans la Marseillaise, il y a un vers bizarre. Qu'un sang impur abreuve nos sillons. Mais au nom de la Croix-Rouge albanaise présente ici ce soir, je ne vous en demande pas tant. Donnez votre sang, car notre chère Albanie manque de ce précieux liquide de vie. Faktikisht në këngën franceze, në këngën e Marsejezës, gjendet një varg I çuditshëm, që thotë që gjaku I pastër të vadit brazdat tona, por në emër të kryqit të kuq shqiptar, I cili është sonte I pranishëm, nuk po ju kërkoj një sakrificë kaq të madhe. Dhuroni gjak, sepse për Shqipërinë tonë të dashur ka vërtet shumë nevojë për këtë lëndë të shkuar të jetës. Pour finir, permettez-moi d'adresser mes chaleureux remerciements à tous nos mécènes qui vont rendre cette fête belle et joyeuse, et à nos 2 chanteurs lyriques albanais qui ont fait dignement honneur à nos hymnes, Mademoiselle Ankeledia Kamani et Monsieur Klodan Kachani. Për të përfunduar, me lejoni të falenderoj përzemërsisht të gjithë sponsorët tanë që kanë bërë këtë festë të bukur të gëzuar, si dhe 2 këngëtarë lirik shqiptar që ndëruan me dinjitet himnet tona kombëtare, zonjusha Ankeledia Kamani dhe zoti Klodian Kachani. Vive la République albanaise, vive la République française, raftë miqësia franco-shqiptare. Roftë Republika Shqipërisë, roftë Republika Franceze, roftë miqësia franco-shqiptare. Chantez Didier. Chante mon cœur. Chantez, monsieur. Merci Edmond. I hope it doesn't look too long. I've calculated about 4 minutes.
decided that and we are L'ambassade. Perché privatist.